Përshëndetje miq të Klan Kosovës, mirë se erdhët në emisionin Familja Ime, mirë se ju gjej në shtëpitë tuaja. Faleminderit shumë që çdo të shtunë dhe të diel qëndroni pranë televizorit për të parë të gjitha temat që shqellojmë ne në emisionin Familja Ime. Sot do të flasim për një temë që besoj që shumë prindër, sidomos shumë fëmijë dhe nana do ta gjejnë veten. Është fjala për pushimet dhe rikyçja në punë, rikyçja në shkolla, në kopshte apo në shoqërinë e kujdestareve të cilët do të jenë pranë fëmijëve. Është një proces jo shumë lehtë i adaptueshëm, por që duhet pak durim dhe kalohet lehtë. Për të shqelluar këtë temë, sot në studio do të flasim me Ibelinda Halili, psikologe, Miradije Sulejmani, edukatore nga kopshti Fatosat, dhe Narcise Halimi, muja një nërë, e cila do të ndaj përvojën e saj me neve së bashku, e cila ka tre fëmijë dhe me të tretë ka përjetuar këtë shkëputje në moshat të ndryshme dhe do të na tregojë se sa ka qenë e vështirë për të dhe sa ka qenë e vështirë edhe për fëmijët dhe si është bërë për sa ditë për çfarë kohë adaptimi i fëmijëve në kopshte dhe rikyçja e saj në punë, në rutinën, në rrjedhat e punës së bashku me kolegët e saj. Por fillimisht para se të ndjekim bisedën me të ftuarit dhe të shqellojmë këtë temë, siç e don zakoni i emisionit, çdo herë para temave shkon rubrika e këshillave, e cila këtë sezon do të na përcjell me libër. Sot për emisionin Familja Ime, ne nga Libraria Dugagjini e kemi përzgjedhur një libër mjaft me vlerë që ju ndihmon prindërve, por edhe mësuesve në formësimin e personalitetit të fëmijëve dhe të rinjëve. Por nuk është vetëm për prindrit dhe mësuesit, është një libër që ju ndihmon gjithashtu edhe edukatorve, pedagogve, psikologëve, logopedëve dhe të tjerëve që mirën me fushat e zhvillimit të fëmijëve dhe të rinjëve. Ky libër, edhe pse është bazuar apo është shkruar në bazë të kërkimeve shkencore që janë bërë, është gjithashtu shumë praktik për të gjithë ata që do ta lexojnë dhe do t'i përmbahen kësaj që t'ju ndihmojnë fëmijëve në formësimin e tyre. Apo edhe në vetë filozofinë këtij libri i cili thotë mos më mëso, por më lejo të mësohem vetë. Ky ishte libri që kemi përzgjedhur për emisionin Familja Ime. Shihemi në emisionat e tjera. Por i kthejmë prapë në studio, ndjekim kështu rubriken tonë të këshillave, ku kemi përgjedhur të startojmë këtë sezon me këshilla nga Libraria Dugagjini, ku do të na sjellin çdo vikend, çdo të shtunë të diel nga një libër që ata na propozojnë gjithmonë në kuadër të temave të emisionit tonë që janë të përshtatshme për mirëqenien e familjes dhe që janë të përshtatshme për fëmijët, për zhvillimin e tyre. Por do të rikthehemi në temën që paralajmërova paraprakisht, para se të filloni me rubriken, për pushimin dhe rikyçjen në punë. Po jo vetëm të prindërve, vlen edhe për rikyçjen e fëmijëve në kopshte, në shkolla, e sidomos për ata fëmijë të vegjël që ende nuk e kanë përjetuar ndarjen me familjarët, me prindrit dhe vjen një moment kur prindrit apo sidomos nana duhet të kthehet në punë dhe fëmijët duhet të startojnë të socializohen qoftë në kopshte apo qoftë edhe me një kujdestare tjetër gjatë orarit të plotë të punës. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë që keni gjetë kohën. Po fillojmë me Belinda me juve një kontekst pak më të gjanë. Pse vlerësohet kaq e vështirë, sidomos pas një pushimi qoftë edhe pak ditë, qoftë edhe shumë ditë, gjithmonë rikthimi, rikyçja është pak e vështirë. A është kjo pak edhe pse nuk e përgatisim ne veten për atë fillim të ri, apo pse dojmë ta vazhdojmë pushimin ende? Kjo është pak e vështirë emocionalisht më shumë. Atëherë ekzistojnë disa faza të cilat bëhet rikyçja dhe është e vështirë, normal që nuk është e thjesht të kthehemi pas një pushimi. Mirë po varet shumë dhe cilësia e pushimit, kjo është rëndësia kryesore pse ndodhë mandej vështërsia në rikyqje, në që fse pushimi është cilësor dhe për fokus ose qëllim i këti pushimi ka qenë relaksimi, ka qenë pushimi, ka qenë shkyqja me tamam nga të gjitha aktivitetet
që lidhen me punën dhe me problematikat të tjera që e përcjellin një person, atëherë edhe rikthimi në punë është, le ta themin, nuk është i thjeshtë, mirë po, këto fazat të tjetë të cilat e përcjellin një person janë më leta adaptueshme. Kur po i përmendim këto faza, atëherë duhet të cekim që së pari ka të bëjmë ndryshimin e orareve, pastaj ora biologjike ndryshon, sepse dim që gjatë pushimeve ne e zgjasim pjesën e gjumit më shumë, pastaj aktivitetet të cilat kanë në fokus relaksimin janë më të gjata, dhe normal që kur kthehemi në punë kjo kohë shkurtohet. E shto asaj që nëse është familja, atëherë është pak më e vështirë, sidomos është e vështirë për prindërit që fëmijët i kanë dhe i përcjellin në kopshte ose në shkolla e të tjera. Mirë po, po du të kthehem te pjesa paraprake e pushimit me relaks. Është e më e lehtë edhe është më e fazat adaptuese janë më të pranueshme. Mirë po, në qoftë se pushimi nuk është me relax dhe ne në pushim bartim tutje punët të cilat përfshin, për shembull kthimi i mailave, postimi i orareve të ndryshme për punëtorët e tjerë, ose faza përgatitore ta zëm për shembull për një emision që do të ndodhë e të tjera, ka shumë mundësi mundësi dhe arsye që ne i bartim këto në pushimet tona dhe nuk janë as pak të shëndetshme, për kundrazi janë pjesë të cilat na pengojnë edhe bëjnë shumë më të vështirë kthimin në punë. Narcisa është një shembull që e ka pritur 3 herë, sidomos këtë pushimin e gjatë të Leonis, me që jeni nën e 3 fëmijëve. Gjithmonë me siguri ka qenë përjetim i ndryshëm. Tregon pak më shumë sa ka qenë adaptueshme për ty e lehtë dhe për fëmijët rikthimi pas pushimit Leonis në punë? Normal, për fëmijët dhe për mund ka qenë bajagi, vështirë mu adaptu si në punë, si fëmiju në qirë dhe fëmiju i madhë tash ka 10 vjetë, ndërsa i vogli ka 10 muj. Të freskët e pas këtë? Vajza në mes, është 6 vjeqe, edhe thuja se ma vështire për jetu në këtatë më dhejtë adaptimin, se u mësun një kohë me nanën në shpe, me ushqimet, me sanë që ka ju përshtatë që në aty në ma tepër, edhe normal edhe për mu si nanë ka qenë shumë fështirë, kur veç më dashtë me dalin punë, ata milion vetë në banese dhe djalin e vogël me qunë qerdhe. Kjo pjesa, kur me që ke dalin punë tash, ka dhe të muaj the bebi vogël dhe është e freskët kjo, se këto e përjetoj edhe unë, qoftë edhe para 5 viteve me djalin e madhë tash, njëjtë, dhe më thonë, o shumë e vështirë kjo ndarja me fëmijet, kur vendos me lanë të dikush tjetër dhe me vazhdu, se mëso është për një periud gjatë me 124 orë pra në ti. A e pate më vështirë ti apo bebi? Spo di, nashta une, se bebi nuk është talo ashtu i vetë dishëm, po thëmë, po për një nonë, sidomos kur është nonë gjithonëse, është bajagi problem mu adaptu edhe me lonë fëmi unë në ndurë dikujna, nuk e din a e ka kuhën, a po qënë për shkak gjinit, a jo dush me pas kujdes me gjithë një qërë dhe ofër vendit punës që gjatë kohës, gjatë orarit punës me shku mi dhonë gjithë miut, mirë po, ndohet mu, pajtu mu. Ndërsa të kjo pjesja e rikyqes në punë, në zyre, në punën që e bënë gjithë ditë, në rutinën e punës, me kolegët, a ishte e vështira dhe tini? Jo, jo shumë. Kemi pas mirë kuptim edhe me kolegët, diri sa veç u rikyqa, u riktheva ta më në rjedhat punës. Mirë, ato ma lete përbalova se kure lash fëmijën në qërëve. Normal. Edhe pas vordin e kompiterit e kësha harru, ne? Pa kësha ka. Mësus jam i radi, ju përbalin i qdo dit me të qarat të fëmijëve, po pa i anashkalua dhe të prinderve, të cilet kër i lojnë fëmijët, mërziten se e lojnë duke qarat, e ju vesin non-stop, apo qana, o qëtësu. Tregona pak, shpar bën ju që ata të adaptohen pak më shpejt, se është për ju që zxatë pak të në 2-3 javë? Po. Gjithë se si ndërimi ambientit fëmiu, dhe me thamë prej shtëpis në kopsht, ndikon të fëmiu, dhe me thamë që shprejhet zakonisht me të qara,
Nuk është edhe në shumicën e rasteve se mvaret mosha e fëmijut. Te fëmijët më të vegjël shprehet më tepër me çara, kurse te fëmijët më të rritur kuptohet me më pak të çame. Edhe mësuesja nuk e përjeton mirë të çamit e fëmijut kur vjen mëngjes, do të thonë gjatë procesit pranimit në kopsht, edhe ajo nuk e ndin veten mirë, mirë po ajo mundohet që me metodat